Policia britanike njoftoi të dielën më 10 mars se një burr ishte arrestuar pasi një makinë u përplas me portat e pallatit Buckingham në qendër të Londrës. Imazhet në rrjetet sociale tregonin një automjet në portat e përparme të pallatit mbretëror. Mediat britanike cituan një dëshmitar të thoshte se kishin dëgjuar një zhurmë të fortë. Policia tha se ngjarja kishte ndodhur në orët e para të mëngjesit. Buckingham Palace tha se asnjë antar i familjes mbretërore nuk ishte në rezidencë. Në kohën e incidentit, dhe riparimet në portat e pallatit mbretëror ishin duke u zhvilluar. Autoritetet britanike nuk dhanë detaje nëse ngjarja ishte aksidentale apo jo.